Përshëndetje, shikues e Klan Kosovës. Kosova po futet në fazën finale të dialogut me Serbinë. Ndërkombëtarët e kanë bërë të qartë se është me patjetër që ky proces i gjatë të përfundojë dhe atë të përfundojë me një marrëveshje të obligueshme për pajtim. Por para se të arrihet një pajtim me Serbinë, duhet të arrihet një tjetër brenda Kosovës për atë se kush do të bisedojë për pajtim. Qeveria ka një ide të rikthyer në platformë, por opozita e kundërshton platformën ende pa dhënë një ide të vetën. A reduktohet kundërshtimi opozitar veç në një emër, pa u marrë fare me përmbajtjen, apo problemet janë tek përmbajtja dhe s'kan rëndësi emrat e përveç. Sante, për të biseduar për këtë kundërshtim, por edhe disa tema tjera, me mua është Visar Imeri, në kryetari i Partisë Socialdemokrate. Visar Imeri, mirë se erdhe. Si për herë të parë si në ngrytar i partisë. Mirë se vini. Atëherë, në bllogjet e pyetjeve do startoj me dialogun, për arsye se sot është bërë tema kryesore, në të vërtetë ajo temë kryesore, por sot e ka marrë një përmas tjetër. Qeveria e Kosovës ka hartuar një platformë për dialogun me Serbinë, por partitë opozitare, përfshirë këtu edhe PSD-n, janë kundër kësaj platforme. Pse? Për së pari mendoj që ajo nuk është platformë fare, jo në disa pika synime që thuhë që i kemi si shtetë dhe që synojmë të nxjerrim prej këtij dialogu, po e vetëm gjë konkrete dhe me sa është parë deri tash me vendosmëri të plotë është atë se kush do ta drejtoj dialogun, pra ka një qasje ose vazhdon një qasje, të them ashtu, konjunkturale ka shi dialogut ku më shumë vlerësohet rëndësia që ka dialogu për emnat e përveçëm të skenës politike edhe të jetës institucionale se sa që mund të ketë për Republikën e Kosovës edhe zhvillimet politike brenda Republikës Kosovës e QB-sa dhe pozicionin e Kosovës në rajon. Prandaj konsideroj që është domosdoshme që ta kemi një platformë shtetërore domosdoshmërisht që të synojmë të arrijmë një lloj konsenzusi në mes të forcave politike po QB-sa dhe shoqërisë në përgjithësi, mirë po e cila do duhet që ti plotësonte disa prej çështjeve me rëndësi që kanë bënë me dialogun. Atë cilat janë problemet për ty Veçar edhe për PSD-n, se si do duhej të arrijë një konsenzus në këto tema? Së pari problemi është se nuk dihet se për çka do flitë në dialog. Pra thuhet që dialogu do të prodhoj qoftë njohjen nga Serbia, si që kërkon qeveria Republikës Kosovës aty në platformë, qoftë antarësimin e Republikës së Kosovës në organizatën e kombëve të bashkuara, dhe asë njëra për këtyre asë nuk ka strategji prapa se si do të arrijet ajo, edhe asë nuk garantohet nga ky dialog i cili shpesh herë po thuhet, si që thate edhe unë hyrën duaj, pra fazën e fundit dialogu, që nuk kupton që vazhdon dialogu i cili ka filluar më herët. Dhe cili është dialogu që ka filluar më herët? Ai në Bruksel. Dhe tash me qenë se është ai në Bruksel, duhet ta shohim se çfarë ka prodhuar ai dialog deri tash, që të shohim pastaj dhe ta kemi mundësinë që ta parashikojmë se çfarë mund të na sjellë ai dialog në këtë fazë përfundimtare. Dhe ajo që ka prodhuar dialogu deri tash, që kulmoi në marrëveshjen e 25 gushtit për themelimin e bashkisë së komunave me shumicë serbe, u pa që është fakt shkelje flagrante e rendit kushtetues dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës. Dhe tash nëse ky dialog vazhdon me avazin e vjetër, pa pas fare një lloj vlerësimi të asaj çfarë ka ndodhur deri tash. Si dhe më me rëndësi, pa u dakorduar e pa qenë të sigurt në atë se cilat tema dhe çka do të flasim, çka nuk do të flasim, dhe si do të flasim atyre, mendoj që futemi në dialog sikur pa kokë dhe natyrisht e pastaj rezultati i dëmshëm e rreziku nga këtë dialog vetëm sa shkon ashtu. Prandaj në këtë drejtim konsideroj që gjëja e parë që duhet të dakordohemi është në atë se a ka vija të kuqe dialogun me Serbinë. Pra ka tema të cilat nuk i flasim me Serbinë. Dhe ka çështjet të cilat nuk bëjmë kompromis me Serbinë. Mirë, përkundër dallimit brenda opozitës së Visar, a jeni gati të bëni bashk për ta kundërshtuar platformën apo nuk e keni vetëm për ta kundërshtuar, por për të gjetur një platformë që përfaqësohet nga siç thatë edhe nga shoqëria, edhe nga partitë opozitare dhe ato opozitare. Po mendoj që s'pari një çështje e cila për një kohë gjatë është zvaritur shumë në Kosovë, është ajo diskutimi se çfarë republike duam dhe çfarë shoqënie duam për këtë republikë. Dhe e di se shumë forca politike konsiderojnë të çështje të mbyllur, por për mendimin tim kjo nuk është çështje e mbyllur. Madje në këtë 10 vjetor të pavarësisë do duhet të ishte çështja kryesore. Pra çfarë republike të Kosovës duam? Propozimi ju e patë dekada e re, dekada zhvillimit. Propozimi ynë është që Republika e Kosovës duhet të jetë Republike Qytetare të barabartë.
Pa. Në të cilën kategoria etnike, edhe përcaktimi etnik, zhduket nga qenit edhe, të them kështu, kategori politike, si që kemi aktualisht, shprej përfaqësimin kuvendet, deri te komunat, e kështu me radhë. Dhe mendoj që duke e parë dhe duke e pasur parasysh që ky model i shtetit e ka sjell Kosovën deri këtu, dhe që e ka sjell në një pozicion ku Kosova realisht nuk mund të shpresoj për zhvillim më të qeshëm me këtë konfiguracion kushtetues territorial, atëherë mendoj që kjo duhet diskutohet. Dhe e dyta pastaj është që kur e veçojmë te dialogu, pra duhet që të dakordohemi që ka tema për cilat nuk flasim me Serbinë. Dhe mendoj që tema më e rëndësishme për cilat nuk duhet të folim me Serbinë është pikërisht pozicioni, jeta edhe integrimi i sërbëve të qytetarëve të Republikës së Kosovës në shoqërinë dhe jetën politike në Kosovë. Sepse nuk mendoj asnjëherë që ky integrim do të jetë i duhur në dobi të shoqërisë edhe Republikës së Kosovës, nëse për këtë pritet merret leja në Beograd. Duke qenë se Serbisë i intereson që sërbët e Republikës së Kosovës të mos jenë të integruar dhe kështu të shndrohen në instrument politik në duart e Beogradit, siç e kemi parë ndodhur shpreh fundit të luftës në Kosovë. Prandaj konsideroj që këto janë çështje me rëndësi të veçantë, të cilat do duhet të diskutoheshin para se të pretendojmë se cili prej nesh që kemi nga një platformë të duhur dhe ta paraqesim atë sikur. Donjëherë ke thënë që nëse nuk arrijen këto që i përmendet, dialogu duhet të refuzohet. Mendoj që me Serbinë duhet të dialogohet për çështjet që kanë bënë mes dy shteteve, jo për rregullimin e branshëm tonë. Dhe dyta është jo vetëm përmbajtja e dialogut ose përmbajtja e platformës, e cila do të duhet të diskutohet natyrisht të pres që do të diskutohet së shpejt në Kuvendin e Republikës Kosovës, po po ashtu duhet jemi shumë të kujdesshëm edhe në formën edhe procesin. Pra çfarë forme po e merr ky proces? Cili do të jetë roli të zëmi Kuvendit në këtë proces? A do të parashihet dhe çfarë rasti do të parashihet vota popullore për këtë proces ose për njërën prej produkteve finale të saj? Sepse kemi parë të kaluarën që jo, Visar, një pyetje kam konkrete këtu. Ju dëshironi që kuvendi të jetë jo vetëm i vëmendshëm, por të vendos për secilën pikë që dialogohet, apo dëshironi paketën në fund? Pra asyse, kur të vje paketa në fund, atëherë shumë vështirë që t'i kthehet secilës pikë nga fillimi. Pikë këtë desha të them, dhe më thonë nga përvoja në të kaluar, veçanërisht me dialogun në Bruxelles. E kemi parë që nëse kuvendi është ishpërfillur për një kohë gjatë proceset të dialogimit, dhe pastaj përfshihet në fund, në modalitetin e ratifikimit të marrëveshjes, atëherë po bëhet tepër vonë në mënyrë që të përmirësohet çka do pak në atë marrëveshje. Dhe pastaj po jemi në një pozicion që ose merr ose lej. Dhe natyrisht vitin 2013 na ndodhi një votë ratifikim për një marrëveshje, e cila pastaj në vitin 2015 e kuptuam që ka pasur elemente në shpërputhje me kushtetutën, siç u përmend në aktgjykimin e kushtetutës Karshi, gjykatës kushtetuese Karshi marrëveshjes së vitit 2015. Pra, ajo marrëveshje viti 2015 e kishte një pjesë të tekstit të kopjuar nga marrëveshja viti 2013, që i bie edhe ajo marrëveshje e parë e për normalizimin e marrëdhënieve pas ka qenë në shkelje të kushtetutës Republikës Kosovës. Mirë, po deputetët atëherë u vunë në lajfitje, pa. Dhe u po e quaj kështu u detyruan që ta votojnë një marrëveshje e cila na doli tjetër kundër kushtetutës. Dhe tash e njëjta gjë mund të ndodhë tash. Pra, për ta shmangur këtë, unë mendoj që spari, Kuvendi i Republikës Kosovës, duke qenë organi më i lartë legjislativ dhe organi i vetëm përfaqësues i forcave politike, të cilat janë votuar nga qytetarët e Republikës së Kosovës, atëherë ky kuvend do duhet ta bante barën kryesore të organizimit të dialogut me Serbinë. Dhe pastaj ky kuvend duhet ta nxjerr platformën, çka diskutojmë, çka nuk diskutojmë, për ato që diskutojmë, cilat do të jenë pozicionet dhe deri kur jemi të gatshëm të shkojmë. Dhe pastaj për brenda kësaj platforme edhe ta mandatoj personin i cili e bën këtë proces negociator, gjithnjë duke e mbajtur kuvendin ose kuvendi duke ja rezervuar të drejtën vetës, që edhe ta mbikëqyr ekipin negociator dhe të ndërhyj në secilën fazë të këtyre negociatave, të këtij dialogu, kur ka nevojë për ndërhyrje për ta përmirësuar apo për ta shmangur një të keqe të madhe që mund të vijë Kosovës. Visar, ekzistojnë dy modele, modeli që ka qenë në Vjenë, ku ka qenë përfaqësuar atëherë nga lideret dhe opozitare dhe opozitar, dhe pastaj ka qenë grupi strategjik dhe njëkohësisht edhe komisionet për secilën temë. A do të funksiononte si model i Vjenës edhe kjo, për arsye se kuvendi atëherë nuk ka miratuar kuvendi vetëm formalisht, ka vënë pëlqimin, kurse të gjitha gjërat janë rregulluar në Vjenë. Unë mendoj që në secilin proces politik e veçanërisht një
proces kaq të ndjeshëm politik siç është dialogu me Serbinë, domosdoshmërisht duhet të kemi edhe opozitë. Natyrisht që secili të bëhet pjesëmarrës, sepse pastaj zhduket mbikëqyrja opozitare. Por çfarë po them unë është që kuvendit përmes organeve të kuvendit ta shndrojmë në organin i cili e mbikëqyr procesin në secilin hall të tij dhe intervenon në secilin hall sa herë që ta zëm propozimet ose qëndrimet ose ato të pranuarat nga përfaqësuesit e Republikës Kosovës bien ndesh me platformën e miratuar edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës. Edhe kështu, duke e mbikëqyr procesin në secilin fazë të tij, ne mund të sigurohemi që në fund rezultati final nuk do të jetë në shpërputhje me platformën e miratuar. Përndryshe kemi parë disa herë që janë miratuar rezoluta në kuvend, që ka pasur edhe kinse raportime që i bënte atë botë kryeministri thashë për dialogun, po që në fakt nuk ishin kur farpeshe politike dhe në fund marrveshja ishte në shpërputhje plot me atë që ishin marrë vesh në kuvend. Këtë rol do të mësojmë mendoj nga këto opsime në të kaluarën, që të sigurohemi që do ta kemi një proces transparent dhe çka është më e rëndësishme që ta kemi një proces me integritet. Gjë që nuk mendoj që kemi pas deri tash. Pra, integriteti i ka munguar edhe për shkak të personave, po i ka munguar edhe për shkak se procesi ka qenë parapar i tillë, që tjetë përmbi parimet demokratike të një Republikës Evrasë. Mirë, atër, t'ju pysë, existon një model për mënyrën se si e ka barë qeveria në kuvend që është tjenë, që me shumicën e thjeshtë mund të autorizohet dikush për të negociuar. Por existon një konsenzus shoqënor se duhet parlamenti dhe këtë shoqëria tjenë mbranda këtij procesi. Çfarë është rreziku nëse parlamenti shkon me shumicën e thjeshtë? Nuk mendoj që një çështje kaq e rëndësishme. Nuk ndodh, po megjithatë çka nëse në një moment ndodh? Mendoj që kjo do ta dëmton të jashtëzakonisht shumë procesin dhe do ta vështirësonte ata. Sepse ta zëm nëse ta shkohet me shumicën e thjeshtë, qoftë për të mandatuar barcin e negociatave, qoftë për të miratuar platformën, dhe nëse pastaj në fund procesit vjen një marrëveshje e cila nuk mund të kalohet me shumicën e thjeshtë, atëherë bie praktikisht që këtu do ta kemi një konflikt, një antagonizëm do të thosha mes një vendimi të parë të kuvend dhe një vendimi të dytë që kërkohet në kuvend. Dhe në këtë drejtim konsideroj që një marrëveshje përfundimtare e obligueshme ligjore që po thuhet se do të arrihet me Serbinë me të gjitha elementet që do të ketë ajo, domosdoshmërisht duhet të jetë proces i cili është i pari i pranueshëm nga gjithë dhe e dyta një proces i cili në të cilin shkojmë me kujdesin maksimal. Dhe pra po e them këtë sepse ne kemi parë procesin negociator të deri tashme veçanërisht fazat e kaluara të këtij dialogu në Bruksel dhe kemi parë potencialin që ky dialog ka për ta shpërfytyruar Republikën e Kosovës në mënyrë që të akomodohet në farë mënyrë dora e Serbisë brenda. Mirë, Visar, ju thatë që platforma nuk është platformë. A është pika vetme në platformë që e kundrështoni fakti që presidenti konfirmohet si udhëhec i palës i shtetit dhe i palës për të negociuar, apo ka dhe pika tjera për cilët tha që ne nuk i dim për arsye se ajo që ka ardhë nuk ka të bëjë me platformën? Së pari u mendoj që komplet ajo që quhet platformë, ose që ka quhet qeveria në këtë rast platformë, nuk i përngjon platformën, sepse në të nuk ka kur farë as detaje e as strategjie ta zëmë në pozicione kashi çështjeve të ndryshme, e veçanërisht kashi atyre temave të cilat po e zëm, jemi të gatshëm dhe duhet të diskutojmë me Serbinë. Për mua, platformë do të nënkuptonte një platformë ose një dokument shtetëror në të cilin edhe parashihen synime që duam të arrijmë për këtë proces, por pastaj edhe mënyra si do të arrijmë këto synime dhe në fund edhe themi që nëse ky proces shkon ta zëm në drejtim të A, atëherë nuk e pranojmë. Nëse shkon në drejtim të B, do ta pranojmë. Çfarë kemi aty është për shembull te pika sa më kujtohen mos gabo fshanishi ose dyshi, thotë që do ta kemi një marrëveshje ligjërisht të obligueshme, për të cilës ne presim njohje nga Serbia. Çfarë gjuhë është kjo? Ne presim njohje nga Serbia. Ne nuk mund të sillemi naivisht kashi interesave tona. Por kjo është sigurt të tentojmë ta mashtrojmë veten. Po ne duhet ta dimë që ky proces edhe është i vështirë, edhe bëhet rrezikshëm me vetë. Prandaj duhet që në platformën tonë të kujdesemi që ti raviozojmë së pari ato çështje për cilat nuk diskutohen, që pastaj ti kemi në diskutimin tazë me ndërmjetësuesit. Mirë, cilat çështje që nuk duhet diskutohen? Unë mendoj që rregullimi as territorial, as institucional, as kushtetues i Republikës Kosovës në asnjë mënyrë nuk bën të diskutohet me Serbinë. Kjo është çështja e parë. Po.
Çështja e dytë është që nuk ka kurfar diskutimi në atë se çfarë forme të re duhet ta marrin strukturat paralele ilegale të Serbisë në këtë ose në Kosovën e pas saj marrëveshje. Dhe në trend nuk bën të lejojmë në asnjë mënyrë që të pranojmë një shpërfytyrim të Republikës së Kosovës ose një rregullim të Republikës së Kosovës, më keq se sa me planin e Atisarit, vetëm e vetëm për ta marrë një lloj pëlqimi të them ashtu, gati se absolutisht pafuqishëm politikisht nga Serbia për antarësimin tonë në OKB. Sepse që ta zëmë Serbia, po thotë nesë që unë nuk e pengoj Kosovën në organizatën e kombëve të bashkuara. A jemi në të sigur që të njëtë në gjithë të thotë edhe Rusia? A jemi të sigur që të njëtë në gjithë të thotë edhe Kina? Pra kjo është një premtim. A qka nëse në fund të marveshjes obligohen që të nënshkruen në gjithë garantusit ku përfrijet edhe Rusia? Atëherë, cilë do të ishte komenti ytë? Për shembull në procesin që është udhëhequr nga presidenti Atisari, nëse ju kujtohet, deri në fund Rusia ka qenë pjesë. Madje edhe në atë treshën e pas Atisarit që u pat themeluar, një përfaqësues i BE-s ka qenë, një përfaqësues i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe një përfaqësues i Rusisë, që kanë bërë një tentim dytë për të arritur një marrëveshje të pranueshme për të dyja palët kështu me radhë. Dhe nga ky historik ne kemi parë që këto premtime gati se janë jo, nuk po flasim për premtime, po flasim për një moment që arrihet një marrëveshje, ku janë të nënshkruar 5 vendet e kombëve të bashkuara, plus kush do të jetë udhëhec në atë moment ose kryesuesi BE-s. Sipaku kështu parashihet se të ndodhë. Atëherë, çfarë mund t'i thuhet marrëveshjes? Kjo ka të bëjë me një pjesë të mundshme të marrëveshjes, e cila mund të jetë karrota për Kosovën. Po. Natyrisht që antarësimi në organizatën e kombëve të bashkuara është shumë i rëndësishëm për Republikën e Kosovës. Më shumë se sa në rrafshin praktik, në rrafshin politik të njohjes, them ashtu, në regjistrin kadastral të quaj ashtu të shteteve në organizatë kombëve të bashkuara, se Republika e Kosovës është shtet i pavarur dhe sovran. Kjo është rëndësia më e madhe për të. Mirë po, ne po ashtu duhet kujdesemi dhe prandaj e potencova disa herë, cilat janë temat që i diskutojmë me Serbinë. Duhet kujdesemi që në këtë proces të pranimit eventual të Kosovës në organizatën e kombëve të bashkuara, cila po them prapë është shumë vështirë me ndodhë, pa hajde që ta zëmë që po ndodhë. Në këtë proces të mos shpërfytyrohemi si Republikë e Kosovës, por të mos të ndrojmë absolutisht fizionomin institucionale dhe teritoriale në mënyrë që Kosova të bëhet mbase e njohur formalisht e globalisht, po jo funksionale edhe e pamundshme brenda kufive të vetë. Dhe mendoj që nëse një Kosovë ose një Kosovë shëndruan një Bosnjë e dytë në Ballkan, e ndarë teritorialisht në bija etnike, me kufi shumë më të fuqishëm brenda sesa me kufit ndërkombëtar, edhe një Kosovë e tillë e pranuar në organizatën e kombëve të bashkuara, nuk është se do të ketë potencial kushtet dhe se çfarë për t'ja u përmirësuar jetën qytetarëve brenda kufive. Prandaj po them që në fund të fundit, funksionaliteti i Republikës Kosovës, mundësia e Republikës së Kosovës që të ushtrojë kontroll sovran për mbi territorin dhe çka është më e rëndësishme, resurset ekonomike, që të vëjë ato në funksion të mirëqenies së qytetarëve, është e rëndësishme jashtëzakonisht shumë, jo vetëm për një pjesë të qytetarëve të Republikës. Këtë duhet ta themi me zot lart, po për të gjithë qytetarët e Republikës. Në këtë drejtim konsideroj që është dashur shumë aty, e veçanërisht tash duhet të insistohet që me miqtë tonë ndërkombëtar të shpjegohet se si interesat e qytetarëve serb të Republikës së Kosovës në më shumë raste janë kundërthënëse me interesat e Serbisë në Republikën e Kosovës. Po që sa analizojmë nga kjo perspektivë, pra në Republikë e qytetarëve të barabartë, e cila ofron mirëqenie, siguri dhe drejtësi për gjithë qytetarët e vetë, e cila po pamundsohet nga ndërhyrja nga Serbia, atëherë qarta se shihet që edhe serbët e Kosovës po e vuajnë në një mënyrë ndërhyrjen e Serbisë në territorin e Republikës Kosovës. E drejtë kjo, po si ta kanalizojnë pafuqinë e serbëve të Kosovës me fuqinë e shtetit serb që i kontrollon ata. Kjo është shumë më rëndësishme se këta njerëz pafuqishëm realisht e dojnë një jetë me mirëqenie të tjera. Por janë pafuqishëm karshi një shteti i cili dominon një shtet i cili është Kosova. Po prandaj po them që Republika e Kosovës duhet marrë përgjegjësi për saçi është ato veten. Si më marr përgjegjësi? Po përgjegjësinë e merr duke ofruar. Sa ata duhet binden realisht serbët e Kosovës duhet binden që ta kthejnë fuqinë, t'ia kthejnë fuqinë vetvetes brenda institucioneve të Kosovës. Ata janë formalisht aty dhe janë penguar nga shteti serb. Si
duket kjo politikisht fisar? Po mendoj që spari një integrim të tillë dhe një them kështu dinamik të tillë shoqërore, koqa shumë bën me frikën? Koqa shumë e ka penguar frikën ta lëm më një anë për momentin. Okay, për momentin, po mendoj që konfigurimi territorial veçanërisht i Republikës Kosovës që vjen prej Atisarit, e që në farë mënyrë u tentua të thellohet jashtëzakonisht shumë me bashkësinë e komunave me shumicë serbe, ka qenë mbase pengesa kryesore e një komunikimi të drejtë për drejtë edhe progresiv me mes të institucioneve të Republikës edhe qytetarëve të Republikës. Edhe në këtë drejtim konsideroj që këtë duhet ta shikojmë ndryshe. Pra, mendoj që ne duhet lëvizim nga paradigma e cila është kogja shumë e instaluar veçanërisht në kohën e Unmikut, dhe që fatkesisht ka vazhduar edhe me institucionet e Republikës, nga kjo paradigma e këndvështrimit që i përdorë, them kështu, thjerëzat etnike për ta parë Kosovë. Pra, edhe bashkësia ndërkombëtare është nisur nga ajo se si ne kemi dallime të përkatësisë kombëtare në Republikën e Kosovës, dhe zgjidhja më e lehtë e mundshme ka qenë ndarja. Apo. Mirë, hajde të flasim me gjuhën e opozitës. Përkundër se sipas platformës presidenti i udhëheq bisedimet, aty thuhet se guverni i Republikës së Kosovës është autoriteti suprem i cili do të ratifikojë marrëveshjen. Çfarë të keshë këtu? Po këtë po e them që nuk mundet kuvendi, nëse kuvendi është pjesë përbërëse e proceset të dialogut, dhe gjatë këti proceset të dialogut, atëherë kuvendi bëhet vendimarës ka shi dialogut. Po nëse kuvendi lihet përfshihet fillim dhe në fund, atëherë kuvendi bëhet lavatrice e marveshës e arritur këtë rast nga prezidenti, ku ta diju në... Nëse kriot ai grupi, që ju thatë që ai modeli Vienës nuk ju ka pëlqy, ku ka qenë... Jo se tash i kemi institucionet, apo jo? I kemi institucionet të Republikës Sovranë. A, po, mirë, apo, jo, po. Pra, kuvendi i Republikës Kosovës është kuvend me drejtat plota dhe me fuqi plota i deleguar nga qytetarët e Republikës Kosovës. Atëherë, si e shef, pra, çfarë propozimi konkret ka PSD-ja, se si do duhej duket, jo vetëm platforma dialogut, por edhe modeli. Forma. Forma është, po konsideroni që është shumë e rëndësishme. Kush e udhëheq, çfarë përfaqësues ka kuvendi, a du të ketë në nivel të grupeve parlamentare, a kryetarëve të partive, apo si mendoni që duhet të jetë realisht forma e dialogut, se dialogu në Bruxelles është vendosur një me një, tash është modeli, i cili e ka, është nga e kaluara, po ai model një me një duhet të zgjerohet për shembull në takime të aty për atyshme nëse ka dialogi ose paqartësi. Na thuni PSD-ja, cilën e ka edhe formën edhe përmbajtjen se si duhet duket dialogi në Bruxelles. Sepse mendoj që përsa i përket formës të procesit dhe mënyra se si kuvendi do ta merrte përgjegjësinë për dialogun, do të ishte që kuvendi me 2/3 të deputetëve ta miratonte platformën konsenzuale, e cila është larg se arrituri, po mendoj që do të punojmë shumë për të arritur atë. Dhe e dyta, përmes pashtu të njëjtës votë të kualifikuar, ta mandatoj edhe personin që do ta bëjë procesin negociatë. Ndërkohë që kuvendi duhet që përmes organeve të veta, komisioneve të veta, ta mbikëqyrë procesin se cilin hap. Në të cilin e komisioneve. Po për shkakun komisioni për politikë të jashtë. Apo i cili e ka përgjegjësinë që të merret me gjithçka që bën në domenin e politikës së jashtme. E dialogu me Serbinë ne gjithëherë do duhet ta shihnim si politikë të jashtme. Mirë po, natyrisht që ka disa veçantë si proces. Me gjithë aspektin për Komisionin për Politikë të Jashtme. A është Komisioni për Politikë të Jashtme me autoritetin e dijes, edhe me potencën e dijes që ta mbikëqyrë dialogun? Unë mendoj që natyrisht deputetët e Kuvendit Republikës së Kosovës përmes diskutimeve dhe përmes disa prej tyre përvojës që kanë jetën politike institucionale të vendit, natyrisht që kanë përgatitjen për mendimin tim të duhur. Nuk jemi të gjithë njëjtë, ka më të mirë, ka më të këqij, ka më të përgatitur, ka më të papërgatitur, po sidoqoftë konsideroj që në fund të fundit kuvendi do duhet të ishte përgjegjësi kryesor, sepse ndryshe nuk bën ta shohim një republik parlamentare. Po dhe tash, a bëhet në kuvend përmes komisioneve ekzistuese? Apo kuvendi e ndjen nevojën e themelimit të një komisioni të veçantë për këtë çështje.
në të cilin se cili grup parlamentar i delegon të azëm deputetet që ata i shohin si dejnë për një proces tjo. Kjo është diçka tjetër, po. Kjo është çështje e diskutimit brashkë. Kjo është diçka tjetër. Unë mendoj që mësë mire do të kishte me qenë që vërtet ta kemi një komision, si që thatë ju, edhe i pregaditur, edhe i oft, edhe me përgjësi që ta mbikëqyrë procesin në se cilin detaj të ti, sepse shpesh herë djali fshihet në detaje, dhe që ta ketë mundësi në autoritetin për ta mbikëqyrë një proces me kaq të panjohura e me kaq rreziqe që i ka. Po në këtë drejtim, konsideroj që platforma e miratuar në kuvend, edhe mbikëqyrja e procesit duhet t'jen një. Pra që procesi duhet mbikëqyrë të kashi platformës për cilin jemi marvesh, dhe pastaj edhe kashi kushtetutës për cilin duhet me edhe me vesh që nuk duhet të ndryshojmë në fund procesit. Nëse e kemi këtë gatishmëri, që të themi tash që ne zotohemi që Republika e Kosovës do të mbetet Republikë me teritor dhe institucione unike, e pavarur, sovrane, e barabart për gjithë qytetarët e Republikës, atëherë mendoj që dialogu bartë më pak rreziqe. Dhe zhdërvjellësia dialoguse do të kemi edhe këtë parasysh. Zhdërvjellësia dialoguse asë njëherë nuk është aftësi ekskluzive e individit. Po gjithëherë është çështje e pregaditjes e edhe konsenzusit e parashikimit edhe e strategizimit të pozicionit të. Mirë, Visar, një pyetje kam prej përvojës kur dy shtete dialogojnë i treti, apo për shembull Brukseli këtë herë e vendos platformën. Dhe platforma negociatave kryesisht bartet në tavolinë nga ndërmjetësuesi. Atëherë, nëse kjo platformë ndërmjetësuesit vjen në dy parlamentet, pra syse autoriteti Vučićit është shumë më i fortë se sa ndonjë autoritet, pra syse është decentralizuar autoritetin në Kosovë burgjum, megjithatë kur është krijuar ky format i është lënë që dy presidentët të dialogojnë, por me ekipet e tyre. Ma thuj, Visar, formimi një ekipi negociator për dialogun është kërkesë ndërkombëtarëve, prandaj si i tillë është gati i pa alternativë. Çfarë do të ndryshojë në platformën e qeverisë që ju ta përkrahni këtë grup negociator? Jo, mendoj që s'pare platformë e qeverisë duhet të gati së rishkruhet. Të rishkruhet? Po. Pra edhe të plëtsohet, edhe të zgjerohet, edhe veçanërisht duhet të tregojmë cilë është interesi Republikës Kosovës nga kjo dialog. Por nëse ato tri kushte, Visar, që i përmendëm më përpara, regullimi teritorial, më pak nuk guxon që të pësoj ndo një lëshim marveshja nga marveshja e Atisarit. Edhe treta ishte që nuk duhet të mashtromi që shteti të dopsohet konstitucionalisht nëse hynë e OKB. Nëse këto i vendosni si platformë, këto tri pika, a mendoni që me këto tri pika mund të hyhet në dialog edhe ju tjeni në nshkruësi saj? Une i përmenda si tri më të rëndësishmet. Mirë, po qëka në nënkuptëm plëtsimi këtë tri pika? Që i thamë, se këto e me gjithatë të përgjësuar dhe natyre që kanë detajet të shumëta. Kjo nuk kupton që për rregullimin territorial nuk flet me Serbinë. A jemi të gatshëm ta themi këtë një zërit, të gjitha forcat politike. Sepse momentin që të fillosh të diskutosh në të tilla dialogje, kemi parë deri tash se këto janë realisht negociata. Po i quajmë dialog me tingëllu më mirë, po këto janë negociata. Negociata për temën për cilën tashmë ke hap. Je obliguar në farë mënyrë që të arrish një lloj konsenzusi. Një lloj piktakimi me palën tjetër. Dhe në momentin që e hap këtë çështje, për shembull rregullimin territorial të Republikës Serbisë, të Republikës Kosovës, pa. Natyrisht që pozicioni fillestar i Serbisë nuk do të jetë pozicioni përfundimtar i marrëveshjes. Mirë, po nëse pozicioni fillestar jot është Ahtisari, dhe shkon një hap tutje, ke arritur të defunksionalizimi i Republikës Kosovës. Prandaj po e them që maksimalisht kompromisin në këtë drejtim janë bërë te Ahtisari. Mirë, në një pikë, ale po peluj rolin e njeriut i cili është ndërkombëtare dhe ju pyet. Po ju pikën maksimale e keni Ahtisarit. Më tutje nuk pikë tjetër maksimale nuk keni. Pra syse mbi të është vendosur kushtetuta. Atëherë si mund të jeni në dialog duke refuzuar Ahtisarin? Po mendoj që ajo që është shpallur si Republikë e Kosovës vitin 2008.
dhe e cila i ka krijuar disa mekanizma institucional, të cilat fillimisht edhe janë menduar të jenë për të garantuar pakicave në Republikën e Kosovës mundësinë që ata të mos mbivotohen në dëm të interesit të tyre, e që tash po e shohim që janë më shumë mekanizma që e bllokojnë Republikën e Kosovës, që është në rastin me ushtrinë pas më dhe raste të tjera që e kemi parë më herët. Mendoj që të gjitha këto faktikisht e drejtojnë nevojën për debat ka një pikë tjetër. Jo si të bëjmë më shumë kompromise në mënyrë që të akomodojmë kërkesat e Serbisë, interesat e Serbisë kështu me radhë. Po si ta nisim diskutim publik e shoqëror për atë se si ta shtojmë dinamikën e për një shoqëri të integruar plotësisht të qytetarëve të barabart, të cilët bashkëjetojnë me njëri tjetrin e nuk jetojnë krahas ose përkundruar njëri tjetrit. Dhe mendoj që nëse ka dikush të azëm në bashkimin Evropian, që thot që kjo republike qytetarëve është e papranueshme për ne, sepse ne duam një republik të ndarë në vija etnike, kjo është automatikisht e kundërta absolute e vlerave evropiane për cilat kemi dëgjuar që të të më vjetë. Mirë, atëherë do t'ju bëjë edhe disa pyetje shkurta. A mendon Visar në çfarë do modeli negociatash që rrezikohet pavarësia e Kosovës? Mendoj që mbase pavarësia e Kosovës... Të duhet një përgjigje pa e kujvo. Që, pavarësia e Kosovës formalisht mbase nuk rrezikohet. Mi po për mu, pavarësia e Kosovës është edhe çfarë territori, e çfarë regullimi kushtetues, e çfarë marrëdhënie shoqërore ke. Mirë. Çfarë mundësi e zhvillimit ekonomik ke. Që kuptim ka pavarësia nëse je absolutisht i varur ekonomikisht. Për shembull, çfarë pavarësie kemi pas na që 10 vite, që kemi shpallur pavarësinë, duke qenë që nuk i kontrollojmë këto resurset edhe këtë tregun e Kosovës. Apo jo? Nuk i kontrollojmë kufit. Po nuk na ka faj kush. Ka institucionet e Kosovës. Dakor, dakor, po them që kjo nuk është pavarësi. Tash ne jemi mësuar këtu që të quajmë çdo gjë pavarësi. Që besa ne e thëshim republikë dhe shumë më herët. Pra, ka rëndësi çfarë republike po ndërton. Sepse jo secili rregullim është rregullim republikan i shtetit, apo jo. Po. Pra, për mua është e rëndësishme ta di nëse kjo Kosovë e pavarur do të jetë një Kosovë, siç po them prap, republike qytetarëve që nuk ka predikate etnike në asnjë prej institucioneve e pozitave publike, apo një Kosovë që praktikisht është federalizuar për së brendshmi. Sepse është që vogël sa federalizimi është i pavarur. Po them me atë ndarjen etnike ku janë dy entitete të cilat e kanë një lidhje të dobët mes vete e praktikisht funksionojnë si autonome. Mirë, Visar, po të pyes nëse non, po thëmë kjo është qështje, po unë kësha pas dëshirë që prej te e të ndëgjoj, cili do të ishte verzioni ideal nëse ka një tilë performimin e ekipit negociator? Kush do të duhej të përbënd të ekipin dhe kush do të duhej të odheqte? Nëse jo ashtim tha që atër kush duhej të odheqte? Shë, unë mendoj që më mirë se për të folur për emnat përveçëm, po këthena pak të, po këthena më vonë pak të ashimtashi, po mendoj që atributet që duhet të ketë një personi cili e drejton dialogën veçanërisht, është që natyrisht ta ketë edhe autoritetin edhe mundësin që të bëjë bashkë forcat politike, brenda Republikës Kosovës në të rast, e dyta që ta ketë integritetin politik edhe moral që tjetë në një proces të tilë, dhe e treta që tjetë një person një cili një farë mënyre e ka dëshmuar që nuk i bishnën institucioneve të vendit, ose më mirë thënë një person i cili e kryon për shtypin dhe zotohë që nuk do të i bishnën institucioneve të vendit. Dhe tash nuk e di cilin për këture kriterive e përmbush ashtim tha që sëtë. Pra kemi një historik jashtë zakonisht të dëmshëm veçanërisht në raport me negociatët me Serbinë, nga po i njëjti person, i cili në kohën kur ka qenë kryeministër, ka qenë drejt përse drejti i përfshirë në këto negociata, dhe as nuk e ka pasur integritetin e mjaftueshëm politik e moral për të udhëheqjen e një proces tillë. Ju e dini se si bënte shaka kur vinte të raportonte në kuvend. Edhe në disa herë ka premtuar gjëra që nuk do t'i bëj, siç është për shembull me përfusnotën, të cilat pastaj i ka ndryshuar dy ditë më pas si qëndrime. As nuk e ka dëshmuar që nuk i bishnon institucioneve. Pra, si që ka bërë në rastet shumë të gjatë proceset të dialogut me Serbin, dhe asë nuk e ka këtë potencialin e autoritetin dhe të quaja që të bëj bashkë të gjitha forcat politike, si që përshijet, pra, jo vetëm subjektet politike të opozitës, në këtë rast LDK-ja e PSD-ja e vetëvendosja, po që besa edhe partit politike në koalicionin qeverisës,
e kanë shprehur publikisht mos pajtimin e tyre gatis absolut që Hashim Thaçi t'i drejtoj të negociata. Dhe mendoj që në kushtet tila, insistimi i kujdo qoftaj, po përfshirë Hashim Thaçi të, që tjetë domës dëshmërisht drejtuesi i këtij procesi të dialogut, vetëm sa po e shkatron dhe thësha mundësin që për herë të parë Republika Kosovës të arri një, them kështu, qëndrim konsenzual për një platformë konsenzuale dhe një dialog i cili pastaj do të garantonim ose do të merrnim mekanizmat dhe masat në mënyrë që ky dialog vërtet të shërbej Republikës së Kosovës. Visar, prapo insistoj, nëse jo Hashim Thaçi, atëherë kush duhet ta udhëheq dhe kush janë parasysh mënyra se si e përshkruhet një person që duhet jetë për në dialog, megjithatë, institucionet e Kosovës i kanë këta emra. Do të thonë ka një president ose e ka një kryeministër edhe një kryetar kuvendi. A duhet sipas jush që dikush nga opozita ta udhëheq? Dhe a do t'i lejohë realisht një personalitet i opozitës të odhesh dialogut? Nuk është, kjo format nuk ndodhë kërkun në botë, që një opozit me odhesh dialogut, por një opozit me ndërtu një konsenzus. Dhe i kemi tre autoritete institucionale. Cili prej tyre do të odhesh dialogut? Ju i përmendet karakteristika, pse Hashim Thaçi nuk duhet, po karakteristika tjera për Ramushin edhe Kadri Veselin. Po, tash vërtet e kam të vështirë që në këtë emision të jap një përgjigje, ashtu si po kërkoni ju, se kush do të kishte mësuar më i mirë. Unë e përmenda vetëm kush unë mendoj që është gatë së më i keqë. Natyrisht, po. Dhe në këtë drejtim konsideroj që vërtet kjo duhet të jetë pjesë e diskutimit. Prandaj edhe po them që kam dronë që jemi pak vonë në diskutimet për dialogë. Emrin e përveçim që realisht e udhëheq, edhe qoftë edhe formalisht. Por me gjithë atë, në mendjen tënde ekziston një grup, nëse jo ideal, spaku që i e përfaqësojmë një ordinitet me Kosovën, disa emra të cilët ju si Visari Meri, besoni se nuk do të zhgënjeni as kuvendin, as popullin e Kosovës. Që, unë mendoj që spari për këtë çështje, natyrisht që ka emra të ndryshëm në Republikën e Kosovës, po mbase në asnjëri prej tyre nuk është i dalë. Prandaj po them që duhet kjo çështje të jetë si rezultati i diskutimit ku edhe të tjerët, pra me këtë rast me të tjerët po mendoj deputetët e Kuvendit të Republikës Kosovës, po që besa edhe shoqëria civile e organizata shoqërore në përgjithësi do duhet që të diskutonin edhe për platformën dhe pastaj për kë e shohin ata si më të mirin për një platformë të tillë. Pse është kjo e rëndësishme? Sepse mendoj që përmes këtij diskutimi dhe veçanërisht përmes mandatimit, fuqia politike do t'i krijohej atij personi ose atyre personave që do të shkonin në dialog. Pra mendoj që vetë vota në kuvend për të mandatuar kushdo qoftë për dialog me Serbinë i ka dy të mira. Njërën anë, pra ajo i jep fuqi politike. Tazëm nëse të gjitha forcat politike, gjitha grupet parlamentare, e këtu me gjitha për nënkuptoj pa listën serbe, sepse nuk besoj që ata do të përfshihen në këtë mënyrë në këtë diskutim, pra nëse të gjitha forcat parlamentare e përkrahin një person të caktuar, atëherë automatikisht ky person është i fuqishëm politikisht, sepse është i besueshëm për të gjithë të tjerët, për të gjithë deputetët. Dhe e dyta që ka është më rëndësi, është që nëse fuqia politike vjen nga kjo votë e kuvendit, tashmë e kemi një raport institucional në të cilin kuvendi i Republikës është më slarti. Dhe çdo gjë tjetër i nënshtrohet vullnetit të tij politik. Dhe mendoj që Republikën parlamentare kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme të ndodhë. Çebesa nuk e kemi parë deri tash. As në raportin në mes të qeverisë me kuvendin, e jo vetëm kësaj qeverie, po secilës qeveri, e as të institucionet tjera ka shikë kuvendin. Mirë, ndërkohë që përsa e përket pozitës së prezidentit, ose zyrës së prezidentit, madje as mekanizma kushtetues e të rregulloros kuvendit nuk kemi që ta mbikëqyrim punën e tij. Sepse ju e dini që presidenti zgjidhet një herë nga kuvendi dhe pastaj e mban një fjalim gati se ceremonial një herë në vit në kuvend. Dhe asnjë mekanizëm kuvendi nuk e ka për ta shkarkuar presidentin përveç se shkeljeve të rënda kushtetuese që duhet të identifikohen nga gjykata kushtetuese dhe që pastaj të shkarkohet nga kuvendi. Mirë, pra po shëri se saj pafuqishëm është kuvendi ka shi presidentit dhe mendoj që një rrugtim i tillë në dialogun me Serbinë do ta përjashton absolutisht kuvendin nga procesi vendimtarës.
Mirë, Visar, mes një autoriteti që udhëheq të fort dhe grupit negociator dopt, dhe një grupit negociator të fort dhe një autoriteti formal që do të udhëheq, për cilën do të zgjidhni? Po, mendoj që fuqizimi institucioneve është më e rëndësishëm e veçanërisht e rëndësishëm ka shi emnave të përveç. Mirë. Pra një okay. Probleme që kemi pas Kosovë është që kemi shumë individ më të fortë se shteti. Mirë, atëherë po dalim te tema e dytë, ndoshta se kjo tema parë ishte shumë më rëndësi, prandaj e zgjatëm pak më shumë. Ndoshta për këto tema tjera do të ndalim me përgjigje shkurta. Përplasjet me vetëvendosjen është tema e dytë. Në kundërshtimin e platformës e qeverisë për dialogën keni pikpamje të njëjtë me vetëvendosjen, por paralel me këtë keni pasur edhe përplasjen për vizitën e nën kryetares në kuvend. Cili është arsyetimi pse Aida Derguti po vazhdon të mbajë pozitën e nën kryetares? Shek, këtu është çështje kushtetuese dhe ligjore. Po. Pra, sipas kushtetutës, natyrisht propozimi për kandidat për nën kryetar të kuvendit vjen nga tri grupet më të mëdha parlamentare në kuvendin e Republikës, mirë po pastaj ata votohen me shumicë votash të zgjidhen si nën kryetar të kuvendit dhe në momentin e votimit ata tashmë shndrohen në nën kryetar të kuvendit. Po të propozuan nga grupet parlamentare, po sidoqoftë ata janë nën kryetar të kuvendit. Dhe pastaj ka edhe procedurë të shkarkimit që është po ashtu kushtetuese. Dhe ne keqfa po themi është që është procedura e shkarkimit, nevojiten 2/3 për ta shkarkuar. Këtë rast Aida Derguti nga pozicionin e kryetarit dhe kjo është vendimi seancës. Ata nga jug po kërkonin që ajo të rrihet vet. Ata nuk është se kanë kërkuar nga ne drejt për së drejtë një çështje të tillë, përveç se në fillim kur jemi ndarë, ne ju kemi thënë që ne duhet që këtë ndarje pra të lëvizjes vetëvendosje ta bëjmë në mënyrën sa më të mirë të mundshme dhe mundësisht me një marrëveshje për të gjitha çështjet. Ne kemi qenë jashtëzakonisht interesuar ta bëjmë një gjë të tillë, por ka pas një refuzim edhe absurd. Edhe absolut nga lëvizja e vetëvendosjes për ta bërë një çështje të tillë. Tashmë që nuk kemi marrëveshje, atëherë i bie që në fund letë vendos seancës siç u votua sot dhe nuk i mori votat e mjaftueshme. Ja, sa kuptoj që pozicioni i Aidës nuk ka rëndësi as simbolike, as ka vlerë reale politike, por ka kushtetuese. Po çështje edhe procedura e propozimit të zgjedhjes, edhe procedura shkarkimit është çështje kushtetuese. Dhe ne kemi thënë që do të ndjekim parimet kushtetuese që garantojnë ose mekanizmat që garantojnë një demokraci. Pra nëse demokracia është vetëm procedurë dhe formë, siç na thuhej në momentin e thellimit të ndarjes brenda lëvizjes vendosje, atëherë ato po aplikojnë të njëjtën gjë tash. Pra nëse demokracia është vetëm procedurë, procedura duhet ta shkarkoj Aida Dërgutin. Dhe procedura ose proceduralisht Aida Dërgutin nuk po shkarkohet. Po, pra, të njëjtën arsyetim po e përdorim ne tash atë që e kanë përdorur gjatë një kohë, sa ishim lëvizim në ndosje, ka shi propozimi tonë për kryetarin konsensual. Dhe konsideroj që procedurat demokratike janë të tila që, ose më mirë thënë, janë të verbra ka shi emrave të përveç. Pra nëse një procedurë është e mirë një herë, duhet jetë e mirë për herë. Nëse nuk është e mirë një herë, atëherë nuk duhet jetë e mirë asë një herë. Mirë, Visar, desha për vetën ti më unë jam befasuar për një bashkëpundim të asamblejës dhe të vendosjes me atat për PDK-së në Prishtinë, ju keni qenë të gjithë në vetëvendosje, refuzus gjithmonë në qëfar do marveshje me Partinë Demokratike. Qoftë, edhe me mira mundshme le tjetë, keni refuzuar që të bërin qëfar do marveshje me Partinë Demokratike. Vetëvendosja bëri këtë në Prishtinë. A mund më thoni se qëfar realisht ka ndodhë? Po aty ka qenë një, edhe për mu një bashkëpunim edhe i papritur, edhe i çuditshëm, edhe më shumë, jo vetëm në votën e bashkuar kundër njërit prej aksionarëve në ndërmarrjen publike banesore, caktuar nga kuvendin, nga radhët e Partisë Socialdemokrate, po më shumë ky entuziazmi pas rëndës i këtij bashkëpunimi. Siç e kam parë në rrjetet sociale, me një farë gëzimi, fotografi të përbashkëta, opozita bashkuara kështu me radhë. Dhe tash ju e dini që prej vitit 2013 deri në zgjedhjet e fundit, ne kemi pasur një situatë jashtëzakonisht problematike në kuvendin komunal të komunës së Prishtinës, sepse atë botë LDK dhe PDK bëheshin bashkë kundër iniciativave të kryetarit Prishtinës Shpend Ahmeti në mënyrë që ta pengojnë dhe sabotojnë punën. Po ju dikur e keni pas rregull shtëpisë që s'ka bashkëpunim me PDK-n. Ne kemi pasur vija të qarta të kushtit të bashkëpunimit me Partinë Demokratike. Ma thuaj çfarë ka ndodhur?
Po tash duke se vendosja po ndryshon këtë scenarim. Do mendoj që të paktën do duhet që të bëshin sinqertë dhe të thonë që tash nuk kemi vijat, ku që do të bashkëpunojmë aty ku neve në Lëvardisë. Mirë, po mendoj që përveç kësaj duhet pak të analizojmë edhe arsyen e bashkëpunimit. Ma thuj? Tash ato që isha duke thënë, më thonë, çfarë kanë bërë LDK dhe PDK gjatë mandatit të kaluar? Mm. Përqendrimin gatës së kryesor e kanë pasur që të bëjnë votat bashkë në mënyrë që të krijojnë shumicën në kuvent për t'i kapur sado që kanë mujtë ndërmarrjet publike komunale. Dhe tash bashkëpunimi i parë, pra PDK LDK plus poshtohet disa prej asamblezëve të lëvizjeve vendosje, është po ashtu për njërën prej ndërmarrjeve publike. Ndërmarrje publike banesore. Dhe mendoj që kjo është po ashtu e rëndësishme që të analizohet, nëse do të vazhdoj kështu natyrisht, se për çfarë po bëhet bashkëpunimi, sepse ky bashkëpunim parimor nuk mund të jetë. Apo jo. Nuk mund të ketë bashkëpunim parimor me ata që deri tash janë angazhuar aktivisht që ta pengojnë një prej kryetarëve më të mirë që ka pasur Prishtina ndonjëherë. Shpend Ahmetin. Dhe tash a ndryshuan parimet PDK-ja dhe LDK-ja, po flas për nivelin e tyre të përfaqësimit komunal këtu. Jo, ata mund ata apo janë Bevazus, po Bevazus është i treti që ka hyrë në. Po këtë po them pra. Mirë, benjëherë mas kësaj, Dardan Molliçaj e pati një deklaratë dhe a dini se në çfarë ka aluduar ai kur tha në kuvend se ka një përgjigje për vetëvendosjen të cilën kjo parti nuk do të mund ta përballonte. Kështu s'pagu, po e citoj. Apo do ta pyes Dardan Molliçaj. Nuk e di për çfarë ka pas fjalën, s'po kujtohet që kanë dëgjuar këtë deklaratë. Mirë, unë për shikusit, po realisht është pyetje pashmangshme. Po është në nivel tash e thamës, po duhet zakonisht nuk i parabëj këto pyetje, por megjithatë është ka një vlerësim brenda. Si e komentoni vlerësimet e vazhdueshme të kryetarit të vetëvendosjes se PSD-ja në zgjedhje nuk do të mund të fitojë më shumë se 2-3%. Dhe atë po përmend në të gjitha studiot. Po mendoj që këtu po bëhet një, them kështu, ose keqlezimi qëllimshëm, ose një lloj propagande, karshi Partisë Socialdemokrate, gjithnjë duke u thirrur në sondazhe, për cilat nuk tregohet as nga i kanë marrë asku, në mënyrë që të krijohet përshtypja, mendoj unë edhe brenda antarësisë lëvizjeve vendosje, edhe të qytetarëve të Republikës, se Partia Socialdemokrate nuk do të ketë asnjë mënyrë sukses elektoral, rrjedhimisht nuk ia vlen që të merrem me ata. Pjesa e vendosjes si ka me zbën sondazhe asnjëherë, ata që i njohunë. Madje disa prej tyre kanë qenë shumë kundër sondazheve, po sidoqoftë. Natyrisht që unë besoj që ata kanë arritur ta kuptojnë rëndësinë e sondazheve dhe nuk e kanë qëndrimin e njëjtë kash i sondazheve të tash. Por po mendoj që forma të tilla demokratike nuk është, më falni, propagandistuese, nuk është se po i shohim për herë të parë, edhe që nuk i kemi parë nga subjekte të tjera. Po mendoj që këtu ka një kontradikt po ashtu në këtë diskurs holistik kash i Partisë Socialdemokratë. Për shkak se e vreni nuk ka paraqitje publike, qoftë kuvend ose në televizionet, të cili do prej antarëve të kryesisë ose deputetëve të lëvizjeve vendosje, e që nuk e shpenzojnë një pjesë më të madhe të kohës duke e sulmuar ose folur për PSD-n. Në një kurse thua që këta janë paranësishëm. Nëse jemi as të paranësishëm, pse merren me neve? Pra po tishim ne as të vogël dhe të paranësishëm, natyrisht që nuk do t'ja vlente bara që janë që të merren me ne kaq shumë. Pra po mendoj që o jemi të vogël dhe të paranësishëm, rrjedhimisht mos merren me ne, o nuk shenkim edhe as të vogël, pra të mos thonë që jemi të vogël, po le të merren me ne sikur të majë. Kjo i bie që ju jeni të parëndësishëm se jeni këndej, po keni qenë të rëndësishëm kur keni qenë mandatave të vendosjes, se ju keni qenë bartë kryesor të idesë edhe politike, edhe PR-it, edhe po themi debateve. Po mendoj që në Partinë Socialdemokrate, po ta shohësh për shembull grupin parlamentar të Partisë Socialdemokrate, dhe këtë nuk po e them unë vetëm si jam antar i Partisë Socialdemokrate, po këtë e thon shumë edhe deputetë të partive tjera, është grupi më i përgatitur dhe më dinamik në kuvend në Republikës së Kosovës. Dhe ne kemi paraqitur një mori të çështjeve që janë diskutuar në kuvend, disa janë votuar në formë rezolute, disa tjera kanë mbetur të votohen, dhe mendoj që jemi në një rrugë jashtëzakonisht mirë të krijimit të një politikë bërje të re. Pra, jo të re në mosh, po të re në qasje edhe në kuptim. Ajo që farë jemi duke bërë si Parti Socialdemokratë është që parimet universalit të socialdemokracisë, pra për një shoqi drejt e të barabart e solidare, jemi duke i përkthy në instrumenta dhe mekanizma institucional edhe politike ligjor në mënyrë që kjo të konkretizohet.
sepse këtë flasim për parimet universale nëse ato nuk gjenë shprehjen konkrete në shoqërinë dhe shtetin tonë. Dhe këtë ne si Parti Socialdemokrati jemi duke e bërë. Natyrisht jemi në një fazë fillestare, mirë po deri tash ka pasur një efekt të jashtëzakonshëm. Edhe në diskutimet që janë bërë në Kuvend në Republikën e Kosovës, edhe në mënyrën e të menduarit ka shi politikëbërës dhe politikës. Dhe në këtë drejtim konsideroj që kemi një potencial jashtëzakonisht madh, i cili domosdoshmërisht do të përkthehet edhe në potencial elektoral, fal punës sonë dhe angazhimit tonë. Pra, nuk po them se ne duhet të veknasim tash dhe të themi që kjo ka përfunduar, kjo tashmë ka filluar. Dhe natyrisht që fundi sa do të jetë shumë lart. Mirë, Vezaro është një gjë e habitshme, për arsye se grupi juaj është i vetmi grup që nuk mund ta drejtoj askush gishtin për ndonjë aferë korruptive, për ndonjë gjë të tillë, dhe ato mbi emra të cilat është e mbushur Kosova ju nuk i keni. Por kanë vendosur që sidomos deri më tash vetëm vetë vendosja t'ju vendos mbi emra të tjerë, pa fuqishëm dhe që nuk do të fitoni mbi 2-3%. Mendoj të dyja nuk shkojnë bashkë. Pse është? Pse mendoj kolegët e juaj të vendosjes pikërisht sulmet edhe pikë referenca ju kanë ju? Po shehun, mendoj që nëse për shembull analizojmë çastin që kanë pasur forca të tjera politike ka shive të vendosjes vitin 2010 kur atë botë patëm hyrë për herë të parë në kuvend. Vitin 2011, pak është konstitu kuvendi, më kujtohet që pak a shumë ka qenë njëjtë aqasje. Pra jeni shumë të veçel, jeni të parëndësishëm, ju nuk do të fitoni kur me këtë politikë që ju e bëni, ju jeni të dëmshëm për Kosovën dhe nuk do të arrini kur sukses, dhe kjo dëshmua që nuk ka qenë e vërtet. Pra në këtë drejtim konsideroj që tash, fatkesisht po them, qasja e vetëvendosjes ka shinej është pak a shumë ngjashme. Dhe këtë vërtet nuk është se po e them pa dhimbje, sepse kam menduar që lëvizja e vetëvendosjes do të jetë subjekt politik i cili do të jetë i ndryshëm në gati se çdo gjë nga partitë ekzistuese politike. Apo jo, edhe në organizimin e brendshëm, gjë që pastaj vitin e fundit, veçanërisht pas zgjedhjeve të përgjithshme 2017-s, u dëshmua që nuk kishim qenë tillë. Sepse ndodhen gjëra që më shumë i ngjasonin një lloj kështu vullneti absurd për pushtet brenda lëvizjes vendosjes sesa një lloj parimësie bashkëpunimi. Dhe në anën tjetër edhe në diskursin politik për herë më shumë disa prej vendosjes gjithë ne po them, kanë filluar të tingëllojnë sikur partitë politike, PDK-ja kryesisht, në kohën kur e sulmonin vetë vendosin. Dhe në këtë drejtim, konsideroj që vërtet në Republikën e Kosovës duhet të zhvendosemi në një politikë bërje e cila është ta quaj kështu e lirë nga edhe traumat edhe fantasmagorit e viteve të 90. Konsideroj që është bartur një lloj mendësie politike ose stërkeqja një mendësie politike që mbase daton diku te 90-ta te forca e individ caktuar, por që është bartur tash dhe është bën norma në skenën publike e politike sot në Republikën e Kosovës. Dhe konsideroj që vërtet Republika e Kosovës duhet të zhvendoset në një diskutim politik i cili është ballafaqim konceptesh, idesh edhe masash e propozimesh konkrete. Pra duhet të zhvendosim politikën nga një konotacion e diskurs religjioz, ta zhvendosim politikën nga emrat e përveçëm të padiskutueshëm, ta zhvendosim politikën nga persona të cilët janë më të mëdhenj se shteti dhe më të rëndësishëm se çështjet dhe veçanërisht ta zhvendosim politikën e mendësim politike nga, të them ashtu, sjellja gati se privatizuese e monopolizuese e çështjeve edhe historisë e aktualitetit. Vizar, kam shumë çka për të pyetur, por kaq që kishëm një orë, kaloi, ishte kënaqësi, si zakonisht, të bashkëbisedojmë bashkë. Kjo është intervista e parë dhe të uroj sukses, po mas kësaj interviste nuk tham më të uroj sukses, po me që është hera parë në parti, atëherë herën e ardhshme do të bisedojmë vetëm për Partinë Social-Demokratë. Faleminderit.